që i pari ishte ngalën mjaft mbresa, me njoftimin e personave të rinj, me profile të ndryshme, nga rrethana të ndryshme, si dhe edhe nga shtetet të ndryshme, pra kemi trajnues edhe nga Republika e Kosovës. Shpresoj që ky trajnim të më hyjë në punë gjatë jetës sime profesionale, përveç se asaj që do më shkruhet në CV, por edhe të përfitoj diçka nga ky trajnim. Duke ditur se jam student dhe pas diplomimit realisht jeta vazhdon ende. Dhe gjatë punës shpresoj që si komunikimi që e mësuam verbal ose jo verbal gjatë këtyre dy ditëve testet të ndryshme mes atyre edhe lojra të ndryshme të më hynë në punë duke ditur që jeta të sfidon në çfarë do lloj sfere sidomos gjatë komunikimit pasi gjatë realizimit të një të dhëne gjatë informatave të ndryshme por edhe gjatë komunikimit të ndryshme. Komunikimi është mjaft i rëndësishëm se si pasojmë të dhënat, por edhe pranuesit ta ketë më të qartë të dhënat ne që do e japim. Është një trajnim që më kalon shumë mbresa dhe të doja që të shtoheshin trajnimet e tilla pasi që në vendin ton nuk ka shumë trajnime që mund të na mundsojnë neve të jemi më të shfaqim ato aftësit dhe shkatësit tona dhe të jemi pa komplekse. Kjo do ishte njëra me të që kam ndjek deri tani ku unë jam shprej pa komplekse si kurse edhe kolegat e mi. Ne këtu jemi përfshit, me thënë edhe na për lojra të ndryshme, ku kemi shfaqur edhe aftësitë tona, jemi shoqëruar me të tjerët, kemi shpreh aftësitë komunikuese, e cila do të na ndikojë neve edhe në të ardhmen. Pasi që edhe për shembull unë jam me drejtimin e edukimit special dhe reabilitimit, është shumë e nevojshme që unë të jem komunikuese me edhe me prindërit e fëmijëve, po ashtu edhe me fëmijët. Përcjellje dhe gjeneratave të tjera dhe kolegëve të mi do të ishte që të marrin pjesë patjetër në përkushtim trajnime, pasi që është shumë e rëndësishme edhe për karrierën tonë që do të vijoj në vitet e më pasme, po ashtu edhe për karrierën tanë që e kemi.